si çdo nëntor gazmend boletini, po prete për cilë mysafir të shumë të cilët për festën e flamurit erdhën në boletin. Festa, si pas tërnipit të herojt komtar, këto kishte filluar me të nisur muajin nëntor. Qysh ga fillimi muajin nëntor, festa ka fillu në boletin, fillimisht në shkollat e Kosovës, të Shqipëris, pastaj edhe nga Kosova lindore. Besoj që sot në pranvarit të ti, pra të eshtrave të ti, bashkëluftarëve të ti, me mija qytetarë sot në nderuan dhe respektuan veprën dhe jetën i Isa Bulutin dhe kontributin e ti në shpallin e pavarësi Shqipërisë. Nga Tirana në Boletin, erdhe edhe kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, Lulzim Basha. Se këta gurë që ndojnë për herë, garanci e identitetit ton kombëtar, e përkatësis ton europiane, e vendosmëris ton për ndërtuar shoqëri demokratike, europiane, por të pavarura dhe me lirit pacenuar. Me të ishin edhe një delegacion në deputeteve të kuvendit të Shqipërisë, kjo 28 nëntor u festua më ndryshe në boletin. Për herë të parë organizime u mbajtën edhe nga komuna e Zveçanit, ku prej muajsh u dhejsh një kosovar. Po mirë shumë, me dëvecenje të ndosat të pas lutës për herë të parë, u mbajtë nërë patronazhën e kryetarit të komunës këtu manifestimet e kula Isa Bulutini, do të të është një knatësi e veçantë për mu. Do të vazhdojmë të është varrezat e dëshmuarve në Shqipol, në Prekaz, Glogjan, edhe besoj mrena dite e kështu do të vizitojmë do vende. Në boletin që aditës ka qëndruar edhe presidentja Kosovës, Vjosa Osmani, si dhe krye parlamentari Glauku Njufca. Kërish do të mbrohet çdo cep i Republikës e Kosovës. Oh, so you're gonna use.